Dash është si. Ti do të shaf si unë si bashkë një gjë. Më në fund mbritëm këtë ditë. O shok, si ka lut? Ti çik ftohtë po. Punë që spret. Si jemi? Si bashkëm punën? Pa të probleme me demolimin jo. Jo, e organizuam dark kur edhe s'kishte shumë lëvizje. Po shtymin edhe si strukturë, strukturë lehtë ka qenë, nuk është. Po, do të thënë organizuam mirë edhe gërmimin, mbaruam punë. Ka ngel vetëm zona e palestrës, e kemi lënë për një fazë shumë të vështirë që të organizojmë punën me beton. Shiko sa është koha, vërtet është thotë po patën sa është fat. Tecet me këto volume të mëdha dhe pastaj po filloi. Besoj karabinaja dhe thua ti shumë shpejt pastaj. Po dolëm në nivel 0, po ecë pastaj karabinaja. Si jemi me afatet, mund ta kapim në këtë shtator? Po mund ta kapim shtatorin. Thjesht duhet të punoj gjithë verën. Patjetër. Me shfrytëzuar çdo ditë. Që na japi edhe në një 2-3 javë kohë që të bëjmë mobilimin, të bëjmë gjithë këto sistemime. Tani ku jeni transferuar? Tek Miket Dardani. Mirë. Vazhdojmë se donim ke kongresi lushjes që mos e kishte më afër, po ajo ishte vetëm dy turne. Ju bëte një sallë e klasën e parë e bën laborator IT ato dhe s'kishim më. Po, e mbaj mend. Aty dhe vazhdojmë prapë. Domethënë ne na prindit na tepron vetëm se e kanë një çik shumë vështirë prindrit për të na i sjell. E kuptoj, vetëm problemi që kemi është që kjo punë një e bëhet. Shiko, tani dhe me sistemin e ri që gjithë regjistrimet bëhen sipas rrugëve. Praktikisht shkolla do mbushet sepse do ketë letemi kuadratin e vetë që do shkoj të furnizoj me nxënësit aty, kështu që në gjithë këtë hapësirë, vetëm ideja që pallatet e shohin shkollën me sy nga balkoni, dhe praktikisht fëmia është i sigurt, është ideale. Shkolla bashkëkohore. Fantastike. Shiko, si objekt është objekt i vogël, kështu që nuk shoh asnjë arsye për të vonuar. Larg qoftë moti ose një gjë tjetër, po për sa kohë që është vetëm ftohtë, po jo shi, edhe gropa nuk ka problem. Ecën kollaj. Keni sa klasa parashkollor? Një. Një klasë. E pastaj nën tjetër, kështu 10 klasë në total. Një është shumë mirë. Laboratorët e informatikës, biokimisë, ka këto ambient. Shumë mirë. Psikologët e mësuesit, çka një shkollë. Është zakonshëm, shumë mirë. Ka tualetet për stafin, për mësuesat, për nxënësit, për personin me aftësi kufizuar. Pastaj do mani një hyrje, do mani dy hyrje për në shkollë. Pastaj ngjet për të përcaktuar në çdo moment nga ju. Sikur me dy ishte projekti, të paktën. Jo, mundësit janë për të dyja, pra ke një hyrje këtu dhe një hyrje aty. Po, me fjalë kështu e kishin llogaritur se kjo është mbrapa, kjo është nga palestra, po një hyrje. Po, ajo mund të rri ajo hyrja që është atje, hyrja kanë tjerë. Mund ta gjykojmë si shë. Shkon në finale të intereson që gjithë lagjet të sjellin prurjet, për sa kohë që pyet kollaj, kanë akses, kanë palese që përdoren mbas mësimit. Është qetësh mbuz rrugë që thosh për sigurinë. Fiks, fiks, fiks. Kalamajve. Në praktikisht kjo është nga të vetmet shkolla ku shumica e banorëve ishte fëmijët e vet në oborr, nga dritare. Është një shkollë e niveleve bashkëkohore. Ne kemi marrë pjesë edhe në rishikimin me komunitetin. Janë bërë 2-3 seanca. Midis dy projekteve kemi përzgjedhur ato që i përshtatet më mirë shkollës. Dhe kjo shkollë do jetë mjaft komode për të gjithë nxënësit e kësaj zone. Shkolla Vitubelli aktualisht frekuentohet nga një numër relativisht të vogël, edhe për arsye se largesa nga territori ka bërë prindrit domethënë të shkojnë në shkollat e tjera afër njësisë. Ndërsa shkolla Gjezmideli tani me këtë projekt jam shumë e sigurt që do i shërbejë të gjithë banorëve. Këtu janë rreth 500 familje që përfitojnë nga shkolla. Jam vërtet i lumtur sot që për njësinë tre, por sidomos për gjithë prindrit e shkollës, që çojnë fëmijët në shkollën Gjezmideli, kjo është një ditë që ne japim një përgjigje pozitive, siç shkolli ka filluar kantieri, e di që prindrit e kanë pritur prej vitesh këtë situatë. Ne kemi ndarë shkollat në dy lote, ka qenë një lot i bashkisë, një lot tjetër që ne bëjmë me donatorët, me PNUD-in dhe Bashkimin Evropian. Si sot ajo shpreha, kali i dhuruar nuk i shihen dhëmbët. Kështu që kjo është një shkollë që na erdhi e dhuruar me një paketë shkolla të tjera siç është Besnik Sykja dhe Asim Vokshi, dhe për procedurat e Minduraku gjithashtu, për procedurat e tyre Bashkimit Evropian dhe PNUD-it mori pak më shumë kohë. Siç e pamë edhe nga fatkeqësia e fundit në Turqi dhe në Siri, tërmeti nuk kurson. Se e popull i madh, se e popull i vogël, se e i pasur, se e i varfër, se e i ke mundësit, se si ke mundësit, është diçka që godet në mënyrë të pamëshirshme për cilën çdo komb duhet të jetë i përgatitur. Po unë nuk besoj që ka pasur një komb me një leadership si ai që veriston që në një kohë kaq të shkurtër ka realizuar rikuperimin e këtyre veprave, jo vetëm gjendjen fillestare. Pjesa dërmuese, mos them të gjitha, kanë qenë më të mëdha, më të bukura dhe më të forta, përveç se le të themi kur është rindërtuar në të njëjtin vend një hapësirë vogël në fshat, po çfarë kanë qenë hapësira urbane, kemi thënë prej kësaj fatkeqësie të shfrytëzojmë mundësinë
ta bëjmë çik shkollën më të madhe, ta bëjmë çik më të bukur, edhe më të fortë. Sigurisht që ne sot kemi vetëm fillimin e punimeve, por do punojmë me kur i thon me të pestin. Do punojmë me marsh të pest, sepse besoj që edhe për prindrit le të themi është ezaruar durimi dhe mezi presin që në shtator ne të futemi në shkollën e re. Kështu që do respektojmë afatin për ngushtë. Na japin disa javë kohë bashkë me drejtoreshën që ne të kemi mobilimin bashkohor dhe gjithë amenitetet e tjera të shkollës, bëjmë dhe kolaudimin dhe të sigurohemi që gjithçka funksionon dhe pastaj të ripresim fëmijët këtu, sigurisht duke respektuar edhe kodin edhe le të themi lishmërinë që kemi caktuar që ata që banojnë në këtë lagje duhet vinë te kjo shkollë. Kemi një super drejtoresh, kemi super staf mësimor, janë të parë që dalin portale ata që krijojnë organikën e një shkolle. Ndaj dhe me zi presë që të respektohet dhe kjo regullë dhe mos të rëtërojnë fëmijet as të Kongresi Lushnjës, as të Nike Dardani, as të kadë dëshmorët, apo shkollat tjera ku mund të jemi shpëndarë. Në vjen mirë që përmëndë dëshmorët, Gjezmi Deli është një emër dëshmorë i heroi popullit në këtë institucion, edhe për gjitha ta që sërë që vjen fushata, sërë që fillon këto mabetet politike, kujtojnë që duhet heqin emrat e dëshmorëve. Emri Gjezmi Delit nuk do të largohet, emri katë dëshmorë nuk do të largohet, dëshmorët e katë shkurtit nuk do të largohet, emri Nduraku nuk do të largohet, Asim Vokçi nuk do të largohet, Admir Sëmi dhe kështu me radh. Ky është një vend që vërtet politikën e ka sport, po çdo gjë me mas. Edhe në një sport, edhe në një ndeshje, edhe fanatiku më i madh nuk e dhunon tjetrin e palës kundërshtare. Kështu që ne mund të kemi këtu bindje të ndryshme, po që Tirana është shtruar datë 17 nëntor dhe është shtruar nga çuna dhe goca tan pa ushtrin ruse dhe sovjetike, ky është fakt. Që këta të rinj 20-30 vjeçar, por shumica në moshë shumë të re, ranë dëshmorë për liri, ky është fakt. Partitë që u krijuan mbas luftës, politikat që u krijuan mbas luftës, ato që u krijuan mbas tranzicionit, vazhdojnë punën e tyre. Shqipëria ka një parlament për gjitha këto debate. Por në qytetin tonë, sidomos tani, që gjithë bota është duke luftuar kundër ekstremizmit, kundër ekstremizmit dhunshëm, kundër lëvizjeve naziste, fashiste, që po ringjallen, unë besoj që ne na bën nder që të kujtojmë kaluarën tonë, të kujtojmë që kemi qenë në anën e dur të historisë. Më vjen mirë që u sqarua dhe çështja e rrugës Ibrahim Rugova, që jo vetëm nuk u shkurtuar, është zgjatur, se shkon dhe për tek gardës ku bashkohet me rrugën e kosovarëve tek diga e liçenit. Edhe unë besoj që një qytet i mirë ka vend për të respektuar gjithë, siç kemi respektuar me i shkollën time, shkolla Kosova, me rrugën e kosovarëve, me gjithë sistemimin e sheshit të Adem Jasharit, me qytetarinë e nderit për Adem Demaçin, përpara se të largohej nga kjo jetë, dhe sfundi me vendimin që ne do të kemi me inshtatorit Ibrahim Rugovës aty ku rruga zgjatet dhe bashkohet me parkun e liçenit. Pra, këtu po të kesh zemrën e madhe dhe po të kesh një mendje të hapur, ke mundësi të respektosh gjithë. Po të kërkosh një sebeb për përçarje, për sherr, sigurisht dhe këtë e gjen. Dhe jam i sigurt që ka një qime ke syri secilit. Çështja është të shohim një herë traumën e syrit jon përpara se të hedhim gurin si njerëz të pamëkat për të qelluar të tjerët. Kështu që më vjen mirë që jemi në këtë situatë, ku edhe respektojmë figurat, por mbi gjitha respektojmë prindërit e fëmijëve që duan një arsim cilësor, fillon nga ndërtesa. A e tha dhe drejtoresha, kjo shkollë ka nxjerrë nxënës shkëlqyer, edhe në kushtet e vështira ku ishte. Po se u rregulluan kushtet, besoj që rregullohen dhe premisat, kemi të tjerë çuna dhe goca fantastik për njësinë tre edhe për gjithë Tiranën tonë. Kështu që ju falenderoj me gjithë zemrën, e di që është ftohtë me minus, po do bëjmë maksimumin që të rikuperojmë edhe ditët me shi, ditët e ftohta, edhe të na kapi vera me një shkollë të re dhe pastaj shtatori t'ia kalojmë stafetën zyrshës edhe gjithë tjerëve. Shumë faleminderit. Me kratë letrat.